Liderët e blokut pas zgjedhor, LDK AAK Nisma, janë takuar sot në orët e paraditës për të marrë vendim që të kërkojnë kryesuesës së seancës konstituive Flora Brovina që të thërras edhe njëherë vazhdimin e seancës. Pas takimit, kryetari AAK-s Ramush Haradinaj e ka konfirmuar këtë vendim. Sot morën vendim që me ju drejtue kryeparlamentares me nënshkrime deputet për seancë. Me qenë se drejtë nominim e ka PDK-ja, edhe mundësinë me thirrje seancën e ka Flora Brovina, ne po kërkojmë që thirret seanca, edhe parlamenti gjen zgjidhjen. Ai nuk ka specifikuar nëse deputetet e blokut pas zgjedhor do ta votojnë kandidatin e propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës për kryetar të kuvendit. E drejta në nominim është e tyre, e drejta në vot është e jona, ne votojmë bazë për caktimin ton politik, e dini për caktimin ton politik për krye parlamentarin, ndërsa bloku, jo vetëm që është unik, po është i vendosur me i dhonë ndryshimin vendit. Si pas Haradinajt, marrveshja ndërmjet tri partive politike është bërë për një qëllim. Ekziston një kërkes politike e shumicës në parlamentin e vendit për zotin Thaçi me lësu rrugë, pra ndërtimit të institucioneve. Po kështu nuk mendon shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci. Ai u tha sot gazetarve se Hashim Thaçi do të jetë në krye të qeverisë së ardhshme. Hashim Thaçi do të vazhdojë si kryeminist. Me kon. Edhe për 8 vite. Me kon. Ai ka përjashtuar mundësinë që seanca e kuvendit të vazhdojë pa një marrëveshje paraprake ndërmjet liderëve të partive politike. Më shkon seancë në krypun, edhe kemi të një shumë shpejt. Kompromisi nuk bëhet, nuk ofrohet paraprakesh, po ulim tavolinë. Si pas ti, dy vendimet e gjykatës kushtetuse i kanë dhënë të drejtën ekskluzive PDK-s që ta propozoj kandidatin për kryetar kuvendi.